Pas incidentit të përgjakshëm mes nxënësve para shkollës së mesme ekonomike në Gostivar, sot policia e Tetovës ka dalur me detaje rreth kësaj ngjarje. Sipas dhënësit të policisë së Tetovës Marian Josifovski, rreth orës 13 të ditës së djeshme, në tavernën e një lokali para shkollës së mesme ekonomike, ka ndodhur një rrahje masive mes dy grupeve të rinjëve nga Vrapçishti dhe Çegrani, pjesa dërmuese e tyre nxënës të shkollave të mesme të Gostivarit. Në rrahje krahas grushteve janë përdorur edhe thika, boks prej metali dhe shkop druri. Me këtë rast, dy fëmijë të mitur nga Vrapçishti të moshës 16 dhe 17 vjeçare kanë marrë plak nga thika në shpinë dhe në gjoks, janë dërguar në klinikën e Gostivarit dhe më pas janë dërguar në klinikat e Shkupit, që të dy ndodhen jashtë rrezikut për jetë. Lëndime trupore kanë marrë edhe tre persona të tjerë, dy nga Çegrani dhe një nga Vrapçishti, të cilëve u është dhënë ndihmë në spitalin e Gostivarit dhe janë lëshuar për mjekim shtëpiak, deklaroi Josifovski. Sipas të dhënave me të cilat disponon sektori për punë të brendshme në Tetovë, gjithsesi stacioni policor në Gostivar, shkak për këtë përleshje kanë qenë mosmarrveshjet dhe rrahja e 6 tetorit, por ka patur edhe një zënk para një viti. Policia ka dalur në vend ngjarje së bashku me prokurorin publik dhe është duke u punuar në identifikimin e të gjithë pjesëmarrësve në këtë rrahje. Motivet për këtë zënk jo zyrtarisht kanë qenë për një mosmarrveshje për një vajzë.